Për shëndetjen me çdo dosh, ja ku po takohemi në aktivitetin e dytë në mbështetjen e forumit rinor të diasporës Sallahun e zemra ime. Në plan të aktivitetit të sotëm është loja e shohut, ku këta janë ngarueset e ri dhe në moshën 30 vjeqare, edhe lojen për shah, suksesit të gjithë ngarueset. Tre.